Mona Luli Saliu dhe Iliri mësulmojnë se kanë frikë nga drejtësia. Kryeministri Edi Rama ka thënë në kuvend se ish kryeministri Sali Berisha dhe president Ilir Meta kanë inskenuar gjithë aksionin opozitar. Sipas Ramës, kjo është vendosur për shkak se të dy kanë frikë nga reforma në drejtësi. Ja dhe pjesë nga fjala e Ramës. Kujtojnë se mund të më largojnë mua me Molotovin e Lulit dhe të Monikës. Këta të dy janë instrumenta. Kujtojnë se do të marrin pushtetin me kapsolla. Dy ustallarët kanë shënjestër më të largët. Unë jam shënjestra që ju duhet për të sjellë njerëzit në protest. Shqipëria duhet ndalur përpara se të hap kapitujt për negociatat me BE-n. Që për drejtë janë dy kapituj të drejtësisë. Duhet të bindë BE-n se kemi ecur, se Shqipëria është një shteti së drejtës, se politikanët dhe gjyqtarët këputen si pras, kur janë të korruptuar. Edhe përgjimet e Bild ishin ushqimi duhur, i servirur nga një shërbëtor famkeq i Saliut në prokurori që si hetoi.